Shërbimi i transportit publik në kryeqytet po i përshtatet artës së Tiranës së Madhe. 15 linja do të jenë në shërbim të banorëve, duke mbuluar jo vetëm zonat përreth qendrës, por dhe periferitë. Kjo është arta e re e transportit urban në kryeqytet. Thuajse të gjitha linjat me përjashtim të Unazës dhe Tiranës së Re kanë zgjatur shërbimet në pikat fundore, duke çuar transportin publik deri në periferitë e largëta. Për shembull, linja ekzistuese e Porcelanit tashmë shkon deri në Linz për të mbuluar banorët e kësaj zone të re. Ajo e Laprakës shtrihet deri tek Bregu i Lumit, ndërsa zona e Alljas si dhe e Selitës do të lidhen përmes një linje të re që do të kalojë nga qendra. Drejtori i transportit publik në bashki Enton Punavia sqaron ndryshimet që pëson shërbimi urban në Tiranë. Linjat e Tiranës do të jenë 15, në të cilat përfshiheshin 4 linja të reja, që ishte linja e Kasharit, është linja e qendrës City Park, linja tek Kopshti Zoologjik, qendër stacioni i trenit dhe linja Kristalit me Alljas, e cila kalon nëpërmjet qendrës. Përveç këtyre kishim zonat e tjera që fola pak më parë, të cilat ishte nevojshme për të mbuluar me shërbim dhe duke parë situatën vendosën që linja Mihail Gramenos është nevojshme që të shkonte deri tek fusha aviacionit duke krijuar një diagonale. Tërë kjo proces si thash nga 200 shkon në 290 mjete, ku futen dhe linjat e reja. Brenda këtij muaji, të gjitha mjetet e transportit publik do të pajisen me sistemin GPS. Monitorimi në kohë reale do të kontrollojë frekuencën e lëvizjes së çdo mjeti dhe ndalesat e tij në stacione. Lërsimi operatorëve privat do të bëhet përmes pikëzimit. Shkeljet nga kompanitë do të rrezikojnë ndërprerjen e kontratës. Operatori ka rreth 300 pikë në dispozicion vit. Është sekretaria për drejtorisë së transportit që do janë darë punë që secili specialist ket linjat e veta për mënyrën e procedimit jemi duke punuar me këtë. Për çdo shkelje të përsëritur ka 20 pikë të hequra, pastaj 20, pastaj ndoshta 50. Nëse ai kompletohet me 300 pikë të humbura, i hiqet e drejta e licencës. Me njëherë? Me 300 pikë. Në fund të këtij viti bashkia synon transformimin e shërbimit urban. Krahas rritjes së mbulesës do të shtohen mjetet e reja, ndërsa synohet vënja në funksion e biletës elektronike në çdo linjë.